Boga rritë nësi, do këtë breshkë nga bëta lëma. O, qaj ka bërë rjetës ajo, qaj ka bërë rjetës ajo. A, zë, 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 zë. Ha, liroj, liroj, një në redi. Pa shikoj, më i ka kapitari këmës në dhe. Ka të shumë, da. Da, në nëse më të kapë shumë rrijë. Ku i ka kapë, në koka? Ku i ka kapë? Ha, do vish më këtu. Dale, ku e ke kapur më shkët? Oh, ku e ka kapur më gush. Dale, jo, jo, e ka në kokës, e ka në kokës të tari, gjuna. Dale. Kështë për dreda në kokës. Po, shkët. Në s'kemi janë stikë, në shëtë e presti, se të pytet. Hejtë do të lartë në për shërën, bëj. Dale, jo, të më shkët. Ku e ka në gush e ka të tari, e ka në kjafës. Qa doje këtu ti moj, oh, olala, qa doje këtu? Pa, dale, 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 kapë, dale, një sekundë, opa, nooo, fërë, kapë dona. Kapë, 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 opa, idhe, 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 la, idhe, aaaah, jo, jo, ha, pa, djebi, djebi, sa në mështë, opa, aaaah, Qa fajt kemi, ne? Prija li tajnë shkerës, prija të gjuna. Dalë, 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 bajnë bajkës, në bajnë se pas e ljurim. Ma ka fshonë dërgjë. E hapi gojnë, e? E hapi gojnë. Do preja dhe jo me fika, që ku ka mund qafë. Bajnë që, bajnë që. Që duhet të më bështë pizë dërgjë. Të rrësë nga kohin që nga kohin rrëta e jo. E kjo i ka mbajtë u lartë rrëta, ti nuk ka përshko rrëta. Bajqik, këtë pujtë e gjepët e? Këtë telefonin? Jo, aty... Dale, dreq, do më hash. Dale, lullu. Që i ka... Bajqik, buri. Më spresim breshkët. Ue... Uj, uj, uj... Da, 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 Stove? Stove, hide fi. U, u shau ka bërë rjeta vela. Ik të shi. Ik, e dhe mësaj dhe mërë. Qa more! Ha, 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 ha. Rof shau ka bërë. U, u, u shau ka bërë rjeta.